sot në Tiranë ndodhi zallamahia e radhës, brenda dhe jashtë parlamentit plasi lufta. Edhe me armë po deshët, se me grushte po e po, pas rëmujës në tentativën për të hyrë në seancë plenare, duke bërë që punimet e saj të mos zgjasnin. Pasi kryeparlamentarja ndjeu një herë të rënd dhe mendoi se ishte benzinë në çantën e Elda Hotit, opozita doli jashtë parlamentit dhe u përplas me efektivët e gardës, aq sa flamurnoka, ja veshi mirë me grushte, e u desh ndërhyrja e forcave speciale të policisë. Mirë po, këtu u thellua skandali, se njëri prej efektivëve të FNSH-s i nxori armën Luan Baçit dhe Bledion Albatit. Aq shumë u kolapsua situata, sa shefi i gardës u sherros për vete me atë të FNSH-s, sepse hyn këto të fundit në një territor që e mbulon vetëm garda. E më theje të thash, policia e shtetit doli me një deklarat për shtyp, duke demonstruar me demek se nuk bëhej fjalë për armë, por për shishe spray që u nxori efektivi i tyre deputetëve të opozitës. Kjo e fundit u kundërpërgjigj menjëherë duke e quajtur videon e policisë mashtrim, pasi kanë prova e fakte se ishte armë. E që thoni ju, çfarë ndodhi pastaj? Asgjë. Pas 5 orëve sherr u shpërndan të gjithë të lumtur. Ministri i Brendshëm bashkë me Elisa Spiropalin i kallëzuan të gjithë deputetët e opozitës në SPAK dhe të njëjtën gjë bën edhe ata kundrejt majoritarëve. Opozita e zhvendosi sot aksionin edhe para Bashkisë së Tiranës, mirë po ndryshe nga tallavaja e përjavshme, të paktën sot doli një burr mes turmës dhe i tha dy fjalë me mend, për mira, për keq është çështje tjetër. Deputeti Tomor Alizoti i bëri thirrje Sali Berishës të ndajë mendjen se çfarë do të bëjë dhe ta mbyllin këtë punë, se kështu nuk vazhdohet më. Ndërsa Tedi Imetës bëri thirrje t'i vihet flaka Erjon Veliajt, a thua është gom plastike ky i fundit, nga ato që këta djegin përjavë dhe do i vënë flakën. Vet nuk merr pjesë në praksionet opozitare. Maksimumi në ndonjë protest kombëtare sa duket në fillim e pastaj zhduket, ndërsa në televizor reagon me shumë pathos. E kemi fjalën për kreun e Partisë së Lirisë, Ilir Meta. Pas asaj që ndodhi sot brenda jashtë parlamentit, Ilir Meta thotë se denoncon me forcë kërcënimin me armë ndaj opozitës nga narkopolicia. Dënoj me ashpërsin më të madhe e kërcënimin me armë zjarri dhe kanosjen me jetë të deputetëve të opozitës në ambientet e kuvendit nga narkopolicia. Ky akt shumë i rënd kriminal dhe antiligjor është dëshmi tronditëse e inkriminimit të strukturave të policisë së shtetit, që në emër të mafias në pushtet dhe për llogaritë të saj, guxojnë të kanosin me jetë përfaqësuesit e zgjedhur të popullit, thot Meta. E ngarkuara me punë e ambasadës amerikane në Tiranë, Nancy Van Horn, zbarkoi sot në SPAK, pikërisht në kulmin e aksionit të dhunshëm opozitar në parlament, ku plasi grushti e arma reciprokisht mes deputetëve dhe forcave speciale të policisë. Nuk ka asgjë publike lidhur me arsyen që e çoi amerikane në zyrat e SPAK. Megjithatë, nëse analizohet momenti, ka lidhje pikërisht me zhvillimet e ditës së sotme. Vajtja në SPAK do të thotë që ajo kërkon verifikimin e situatës me drejtësi, pasi palët akuzojnë njëra tjetrën, dhe një takim me krer të policisë nuk do të ishte balancimi i duhur i përgjegjshmërisë. Megjithatë, nuk priashtohet që vizita të jetë me fokus luftën ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar, për aksionet që priten në vazhdim nga SPAK për të goditur sa më lart të jetë mundur. Realiteti tjetër, ai hidhuri ishte sot përpara turpit të parlamentit, teksa palët bënin sikur kacafyteshin për pushtet. Para godinës së parlamentit ishte burgosurit politik hyn në grevurie. Një nga pesë ishte burgosurit politik, 84 vjeç, u dërgua me urgjencë në spital pasi ka ndier shqetësime shëndetësore gjatë qëndrimit në grev. Problemet me zemrën, por edhe mungesa e ushqimit kanë përkeqësuar gjendjen e të moshuarit, i cili po qëndronte prej disa ditësh në rezistencë. Prej disa ditësh ishte burgosurit janë vendosur përballë godinës së kuvendit, ku kanë improvisuar një tend duke hyrë në grevurie. Ata pretendojnë se dëmshpërblimi që kanë marrë për vitet që kanë kryer burg gjatë kohës së diktaturës komuniste, për ata vet ose për familjarët e tyre nuk është i mjaftueshëm. Seriali Umbar Smali e polli 1000 me producent Ramon dhe Melonin në kuadër të paktit për refugjatët vazhdon. Nga 16 refugjatët e parë që erdhën me një anije kostoze një ditë më parë në Shëngjin, 4 prej tyre do të kthehen sërish në Itali. Ndërkohë sot disa deputet italian vizituan kampet e refugjatëve në Gjadër. Bëhet fjalë për Roberto Magin, Grupo Più Europa, Roberto Valaschiani, Verdi Sinistra, Raquel Scarpa, nga Partia Demokratike. Ata shprehën shqetësimin e tyre dhe thonë se nuk bëhet eksperiment në lëkurën e njerëzve, ndërkohë që nuk i kursyen as batutat, duke u shprehur se kanë ardhur të vizitojnë territorin e tyre të ri. Në realitet ka vonesa në këtë projekt, sepse qeveria kishte njoftuar se do të hapej përpara zgjedhjeve europiane. Ne jemi shumë të shqetësuar dhe edhe vëmendja e madhe europiane e konfirmon këtë. Tema simbole e këtij vendi. Pra ata duan të thonë që emigrantët nuk duhet vinë në Europë. Janë vite që nuk krijohen akte normative rregulluese për të
lejuar emigrantët të arrijnë Europë. Ideja që t'i çojmë në një vend ekstra-europian duhet të jetë një mesazh. Duhet kuptojmë nëse ky vend që do të mbaj flamurin e vendit ton është një vend ku respektohen vërtet të drejtat e njerëzit, thon ata. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis sulmon paktin për refugjatët, nënshkruar nga kryeministra Trama e Meloni. Madje kundërshtin e tij, Mitsotakis e ka përcjellë mes një komenti epik kur pyet kush do t'i mbledh ullin tan. Kryeministri grek nuk beson se kjo marrëveshje do të funksionojë, ndërsa thot se aktualisht Greqia ka nevojë për emigrant. Duke folur për Financial Times, Mitsotakis thot se nuk beson se kjo marrëveshje mund të realizohet sipas këtij formati në nivel evropian. Mitsotakis thekson se bloku ka nevojë të madhe për më shumë punëtor për të plotësuar fuqinë e tij të vjetër të punës. Nëse doni të ndërtoni një gardh të madh, ju duhet gjithashtu një derë madhe. Kush do të na imbledh ullinjt? Ne jemi një kontinent që po zvoglohet, edhe të gjithë e kuptojmë se për të ruajtur produktivitetin ton, do të kemi nevojë për punë të pakualifikuar ose të kualifikuar. Kryetari i Komisionit të Ekonomi Financave Eduard Çalsi nuk heq dorë nga sulmi ndaj KLSH-s dhe kryetarit Arben Shehu. Me skemat e tij për t'i kufizuar kompetencat, veprimtarinë e KLSH-s dhe për ta marrë komandën mbi këtë institucion, duke e detyruar t'i diktoj planin e auditeve, skenari për ta marrë peng nisi pas urdhrit të Bablokut, nga që KLSH ka çuar në SPAK raporte për aferat me PPP-t dhe korrupsionin nga kryeministria, ministrit, bashkit, bordet, drejtoritë qendrore dhe kompanitë shtetërore. Këtij skenari Eduard Çalsi i ka shtuar edhe hakmarrjen personale ndaj kryetarit të KLSH-s Arben Shehu, kur ky njoftoi se janë shitur 13.2 tona akullore me substancë kimike oksid etileni. Këto akullore shkatruese për organizmin e njeriut e sidomos të fëmijëve u raportuan nga sistemi RASI, BS dhe KLSH, të cilët kërkuan të bllokoheshin menjëherë të groposeshin, por AKU, Dogana, Antikrimi Ushqimor dhe Agjencia e Konsumatorit i lejuan të shiteshin në treg. Eduard Çalsi u tërbua kur u denoncua ky krim ushqimor, sepse djali i tij Patrik Çalsi, prej muajit shtator 2018, është specialist marketingut e kompania Intertrade and Distribution e Grigoriotit, që ka futur në Shqipëri akulloret, por edhe çokolata me oksid etileni. Djali Eduard Çalsi, gjatë periudhës që janë importuar e futur në treg akulloret dhe çokolatat vrasëse, ka qenë specialisti që ka menaxhuar importin dhe hedhjen në treg të tyre, ndërsa babai Eduard Çalsi ishte ministër për çështjet vendore dhe antikorrupsionin, ministri i bizneseve dhe kryetari i Komisionit të Veprimtarive Prodhuese dhe Tregtare. SPAK ka në proces hetimi i qindarkat e fshehura të disa bizneseve të vogla, duke i konsideruar evazion fiskal. E mirë bën, por nuk fillon hetim për miliona euro fonde shtetërore që po vjedh Fidelylli, maskuar si financime për Komitetin Olimpik Shqiptar. Pista e pistë është fakti që kryeministri Edi Rama i shton fonde çdo 6 muaj në llogaritë e Komitetit Olimpik Shqiptar, ndërsa Fidelylli zhvat me tender fiktiv që u jep miqve të tij për blerje uniforma, topa e materiale sportive për ekipet shkollore me çmime 4-5 herë më shtrenjtë se çmimet e tregut dhe vetëm 30-50% të sasive të tyre. Historia e vjedhjes së fondeve nën maskën e aktivitetit të ekipeve sportive shkollore nëpërmjet Komitetit Olimpik Shqiptar ka nisur me vendim numër 893 datë 27/12/2022 të qeverisë, duke i dhënë 2.5 milion euro. Por Babloku vazhdon t'i dhurojë miliona euro mafiozit Fidelylli, duke ndryshuar vendimin numër 893 datë 27/10/2022 të qeverisë me specifikimin për 5 milion euro shtesë fondi tjetër në llogarinë e Komitetit Olimpik Shqiptar. Në vendimin e qeverisë të datës 10/8/2024 thuhet, pika numër 1 e vendimit numër 893 datë 27/10/2022 ndryshon duke e bërë vlerën e fondit 750 milion lekë të reja ose 7.5 milion euro, nga 250 milion lekë të reja ose 2.5 milion euro që ishte me shtesë 5 milion euro. Pas publikimit të një informacioni me burim Ministrinë e Financave për pazarin e përjashtimit të kompanisë One Albania 3 vite nga taksat, në pamfleti erdhi një reagim nga Departamenti i Çështjeve të Korporatave, strukturë që nuk ekziston në këtë kompani celulare. Në reagim thuhet se kompania One Albania nuk ka bërë asnjë abuzim financiar me detyrimet fiskale ndaj shtetit shqiptar, ndërsa sipas tyre kjo kompani nuk është përjashtuar nga pagimi i taksave, të cilat janë 11 taksa lokale e qendrore. Fillimisht po përmendim faktin që One Albania nuk paguan tarifën dhe taksat 15 milion lekë në muaj, por shërbimet që i ofron Radio Televizioni Shqiptar si ent publik edhe mos pagimi quhet shkelje ligji dhe vjedhje në pazar me drejtuesit shtetëror. Nëse pronari hungarezo-rus Geler Zoltania Sai One Albania e quan shpifje pazarin për përjashtimin 3 vite nga taksat në Shqipëri, duke nisur nga viti 2024, po i kujtojmë se gjatë periudhës mars 2022-gusht 2024, drejtoria e tatimeve i ka dërguar
bërë 8 njoftime paralajmëruese për bllokim kapitalesh nëse nuk do shlyente 11.8 milion euro taksa e tarifa, por pas pazarit ku bën pjesë edhe urdhri i kryeministrit Edi Rama, drejtoria e tatimeve i ka anulluar njoftimet sankcionuese, duke hequr dorë nga kërkesa që One Albania të shlyejë 11.8 milion euro detyrime ndaj shtetit, madje nuk i ka pasqyruar as në bilance nga që i quan të fshira. Arrestohet në Rom, koka që pastronte parat e klanit Çopja, Klajdi Merkaj. Ky fundit ishte në kërkim ndërkombëtar për llogaritë të dosjes Çopja dhe është arrestuar të mërkurën e 16 tetorit në Rom. Arrestimi i Merkajt, që akuzohet se pastronte parat e vëllezërve Franz dhe Hajdar Çopja, është bërë me qëllim ekstradimin e tij drejt Shqipërisë. Paralelisht me masën e arrestit, më herët shkalla e parë dhe gjykata e posaçme e apelit la në fuqi masën e sekuestros për pasuritë e Arben Lamçës, Arion Ormenajt, Klajdi Merkajt, Manjola Hysenajt, të shoqërisë Elba Beton, të Hotel Demis dhe ish vilës Gjuta e të tjerë. Sekuestrot u vendosën pas operacionit të ndërmar nga Prokuroria e Posaçme më 31 korrik, ku kërkoj arrestimin e 33 personave, por që u arrestuan vetëm 11 prej tyre, ndërsa për 2 të tjerë u komunikua akuza në burg, pas janë arrestuar më herët për veprat të tjera penale. Gjykata e Strasburgut legjitimon zyrtarisht përgjimin nga aplikacioni i bisedave të EncroChat, të cilin e kanë përdorur persona të botës së krimit. Lajmi keq për këtë të fundit, pasi në shumë vende janë ndërmarrë aksione ndërkombëtare bazuar në bisedat e zbërthyera nga Encro dhe Sky. Vendimi i gjykatës së Strasburgut padyshim do të ketë impakt edhe në Shqipëri, pasi SPAK i ka këto përgjigje pasi SPAK i ka këto përgjime dosjet më të nxehta të momentit. Donald Trump merr një epërsi të lartë ndaj rivales Harris në garën presidenciale në Amerikë. Një nga kompanitë më të mëdha të sondazheve në botë, Polymarket, ka zhvilluar një sondazh lidhur me garën presidenciale mes republikanit Trump dhe demokratës Harris. Deri më tani ishte folur për një garë të ngushtë, kokë më kokë mes dy kandidatëve, por situata pas ka ndryshuar në radhët e amerikanëve. Në sondazhin i cili ende vazhdon të mbledh thëdhëna, Trump numëron plot 58.1% të votave kundrejt 41.4% të Harris, duke u dhequr kështu me një marsh të lartë këtë sondazh, ndërsa sa i takon garës për Senatin, republikanët u dheqin me 79% të votave kundrejt 21% të demokratëve. Rezultat ky që nëse kthehet në realitet do t'i jepte Trumpit goxha dorë të lirë në Senatin Amerikan. Ylli One Direction, Liam Payne, ndahet nga jeta në moshën 31 vjeçare. Në Argentinë, pasi u rrëzua nga kati i tretë i një hoteli në Buenos Aires, në një deklaratë, policia tha se zbuloi trupin e Payne pasi një ekuipazhi urgjencës i u përgjigj një thirrjeje emergjence në lagjen e pasur të Palermos ditën e mërkurë. Lajmi për ndarjen nga jeta të Liam, një prej anëtarëve të grupit ikonik, ka shkaktuar trishtim të thellë në mbar botën. Megjithatë, partnerja e tij Kate Cassidy është përballur me një val komentesh negative në rrjetet sociale. Ajo nuk ka reaguar ende publikisht për humbjen e jetës së të dashurit të saj, ndërkohë që ishte edhe vetë prezente në dhomën e atij hoteli. Endaj edhe ndjekësit apo fansat ngren dyshimet forta nëse Liam është vetvrar duke u hedhur nga balkoni apo shtyr prej saj. Revista Forbes ka publikuar listën e futbolistëve më të paguar në botë dhe asnjë surprizë, pasi të paktën top 3-shja e parë mbetet e pandryshuar. Në vendin e parë mbetet Cristiano Ronaldo, portugezi fiton aktualisht 285 milion dollar, nga të cilat 220 vijnë nga Al Nassr dhe 65 nga burimet të tjera të ardhurash. Në vendin e dytë renditet Lionel Messi me 135 milion dollar fitime, ndërsa në vendin e tretë renditet sërish Neymar, sulmuesi i Al Hilal, që fiton 110 milion dollar në vit. Karim Benzema me një pagë prej 104 milion dollarësh, Te Al Ittihad dhe Kylian Mbappe me 90 milion dollar renditet si europiani i parë që bën pjesë në një listë të tillë të prestigjioze Forbes.